mas sigurimi, do ta thënë në gjuhën popullore, mas sigurimi kot. Kush është ai që nuk do të paraqitet në SPAK 2 herë në muaj, dhe të mbajë ato miliona euro që ka siguruar nga aferat korruptive? Do të duhet të jetë barabartë. Po, do doja ty nuk jam as i madh as i djathtë, nuk intereson as Berisha, as Meta, as Rama. Jo, ne di shumë mirë që juve intereson. Juve intereson që në Shqipëri, siç më intereson dhe mua, në Shqipëri që ne kur shkojmë trokasim me një der në këtë klasë politike që e ka ndjerë veten Zot këtij vendi, ne të marrim një përgjigje. Kur na shkelet e drejta jon, kur shkelet e drejta çdo bashkëmoshatari ton, kur shkelet e drejta çdo njeriu që është vjedh prona, që janë vjedh taksat, e kuptoj shumë mirë të pjesë. Do doja faktikisht të ndaloja pak pjesën përsëri për kompleksin Partizani. A ka hetime më të thelluara nga SPAK për këtë kompleks? A ka informacione të reja që SPAK mund të ketë mbi këtë aferë ose mbi këtë çështje? Ju vetë si në informacionet që ju keni? Hermal, është diskutuar shumë në media përfshira e Berishës në këtë aferë korruptive, ku personazhi kryesor është ëndri i tij Amarbër Maltezi. Dhe SPAK e ka të dokumentuar me prova, me fakte, me dëshmi, me dokumente, që Sali Berisha ka kryer veprën penale të korrupsionit pasiv lidhur me aferën privatizimit të kompleksit Partizani, e cilë u pasua më pas me ndërtimin e 19 kullave, edhe si pas pak nga ndërtimi i kësa ti kompleksi ku personajë kërësorë është jam marrë për Maltezi, ka rritë të përfitoj 5.4 milion euro dhe në Berisës jam marrë për Maltezi. Dhe është vërtetuar me prova, me fakte, me dokumenta, dhe SPAK është një institucion shumë më rëndësishëm, një institucion më rëndësishëm me drejtësisë. Pas tyre janë amerikanë, nuk mund të veprojë SPAK pa prova dhe pa fakte konkrete. Nuk mund ta dhëmë në dyshim punën e SPAK. Dhe derisa kërkohet kjo masë për Berishën dhe derisa akuzohet për të veprë penale, sigurisht që ka kryer këtë veprë penale me anë të VKM-ve në atë kohë, ka favorizuar dhëndrën e tij që të privatizonte kompleksin Partizan. Është shumë e qartë historia. Edhe pse ka qenë i shpronësuar më parë pronarët, i shpronarët e Truallit, tokës, kanë qenë të shpronësuar më parë nga italianët, e ka marrë sërish dhe e ka blerë për një shumë qesharake, duke përfituar nga Berisha, që ka qenë kryeministër në atë kohë, me anë të vendimeve të Këshillit të Ministrave, lehtësirave ligjore, bëri që dhëndri i tij të merrte tokën, pronën e kompleksit, ish kompleksit Partizani, dhe më pas të ndërtonte një kompleks pallatesh. Dhe sipas pak ka përfituar Amarbër Maltezi shumë prej 5.4 milionë euro, është vërtetuar me prova dhe fakte. Nuk kemi çfarë të diskutojmë, është diskutuar gjerësisht. SPAK-u nuk vepron pa prova dhe fakte të forta. Është institucion shumë i rëndësishëm, kanë një mbikëqyrje amerikane. Si mund të thotë që SPAK të arrestojë kot një personazh? SPAK duhet të veprojë për të gjithë njësoj, mos të jap masë detyrim për arqitje për Ilir Beqen, edhe për incineratorin, të arrestohen të gjithë pjesëmarrësit, të cilët kanë firmosur në aferën korruptive të incineratorëve, jo disa po dhe disa jo. Për këtë duhet ta kritikojmë SPAK-un dhe për këtë duhet ndërhyrë ndërkombëtare që të bëhet drejtësia e barabartë, si për të majtë, si për djathtë, si për të gjithë. Dhe nuk duhet drejtësi vetëm tek SPAK-u, pra për personat me fuqi të madhe, siç janë politikanët, të cilët e kanë grabitur këtë vend, e kanë vjedhur, kanë vjedhur djesën shqiptarëve dhe prandaj jemi në këtë situatë që jemi sot, por duhet bëhet drejtësi edhe në gjykatat më të vogla. Ku një qytetar i thjeshtë që ka një hall dhe shkon në gjykatë, ja zgjat gjyqtari gjyqin për një vit, dy vjet, edhe aty do të rregullohet sistemi gjyqësor. Nuk është vetëm sistemi gjyqësor për politikanët, për personat që kryejnë korrupsion në qeveri. Igli, të duket tramur Sali Berisha dhe kjo konferencë.